Mosbindja civile është rruga e vetme. Kundër përgjigja e Sali Berishës ndaj gjykatës kushtetuese është protesta. Data 26 është protesta tjetër kombëtare më fuqishmja që ka njohur Shqipëria. Sali Berisha nuk pajtohet me vendimin e trupës së gjyqtarëve kushtetues që i dha më shumë të drejtë SPAK-ut kur vendosi të anashkaloj kuvendin për masat e para shtrënguese të marra ndaj tij, ato të detyrimit të paraqitjes dhe ndalimit të daljes jashtë vendit, edhe pse këtë të fundit kushtetuesja e vlerësoi si jo proporcionale. Nuk ka interpretim më stalinist se liria e lëvizjes nuk qen ka liri individuale. E kuptoni ju se me çfarë kemi të bëjmë me një trup puçiste, firmos puçin, rishkruan kushtetutën. Megjithse e njëta trup gjyqtarësh duhet të vendos në ditët në vijim për masën e izolimit në shtëpi, lideri i opozitës nuk u kursye në sulme dhe etiketime. Pasi kanë marrë pjesë në grushtin e shtetit kundër shtetit, kanë shpall antikushtetues vendimin. Irenave me 5 mbiemra, Edumanit me 3 apartamente me radhë. Kërkova dorëheqjen e partneres Enkelejda Alibej, Jotha. Me zgjedhjet pasporte dhe me betejat e humbura në drejtsinë shqiptare, Sali Berisha se ka në plan të tërhiqet nga fush beteja politike. Më pyet ti mua, a do pranoj Sali Berisha të caktoj Edi Rama, kryeministin dhe kryetarin Partisë Demokratike? Kur? Me besimin e pakët se kushtetuesja do e nxjerr nga shtëpia, beteja për liri e Sali Berishës do të vijojë në gjykatën e Strasburgut.